KFOR, misioni paqyrues i NATO-s në Kosovë ka njoftuar për kryerjen e një rotacioni të forcave rezervë. Mbrëmë, siç njoftoi KFOR-i, trupat italiane nga rezervat e KFOR-it përfunduan dislokimin e tyre në misionin KFOR të udhëhequr nga NATO, dhe ato do t'i zëvendësojnë rezervat që nisen nga Greqia dhe Bulgaria. Reparti përbëhet nga regjimenti 5 i këmbësorisë, brigada Aosta, dhe nga personeli shtesi i karabinierisë italiane, thuhet në një komunikat të lëshuar nga KFOR-i. Batalioni do të vendoset në kamp Villaggio italian për disa muaj. Ai do të kryej një sër aktivitetesh duke përfshirë patrullime dhe do të përdoret në përgjigje të çdo zhvillimi përkatës të situatës së sigurisë, thuhet në njoftim. Si zakonisht, KFOR thekson se po vazhdon të zbatoj mandatin e ti bazuar në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s. KFOR-i mbetet i përgatitur mirë për të trajtuar çdo skenar të sigurisë, thuhet në fund të komunikatës.